Përveç këtij kësaj përplasje, ka pasur një qëndrim që unë do doja ta theksoj që është interesant, ai i zotit Ervin Saljani. Doja të pyesja, cili, kundra. I cili është shprehur kundra dhe ka deklaruar se nëse, po themi me këtë qasje që po bën grupi parlamentar, vetëm gjë që arrihet është që të ulet të diskutohet me Ramën apo me majorancën socialiste, në publik mund të përcillet apo mund të perceptohet si një tërheqje apo si një dorëzim para Ramës, para socialistëve dhe mund ul pik, po themi, në elektorat. Dhe fundit fare, çfarë pritet nesër? Nesër, janë disa zhvillime paralele, përveç grupit parlamentar që mblidhet në orën 11:30 dhe konferencës së kryetarëve rreth orës 13:00. Një zhvillim shumë interesant është mbledhja kryesisë së Partisë Demokratike Zyrtare, të cilën zoti Basha. Po, të cilën zoti Basha e ka lajmëruar për të mbledhur ditën e nesme në orën 17:00. Në rendin e ditës, pak sipas informacioneve që un kam, do të jetë përveç se po themi procesi riorganizimi të partisë, zgjedhja e kryetarëve të degëve, mbetet për të parë nëse do të ketë një vendimmarrje apo një kundërpërgjigje për atë se çfarë ka ndodhur. Ne kemi parë që gjatë këtyre do përjashtohet njëri. Po, unë nuk do e përjashtoja mundësinë e përjashtimit të, po themi, të këtyre, po e them në këtë formë, që personazhe apo deputet si zoti Gjek Markaj, apo të tjerë figura të Partisë Demokratike që janë atashuar pranë gazetarit. Tash më meritë me lip. Parti tjetër tani, normal, s'mund tjetë e aty. Po, këj mund tjetë edhe... Këj mund tjetë edhe diskursi. Këj mund tjetë edhe justifikimi që... Se nuk mund tjetë edhe në dy parti. Një deputet që është nën kryetar i rithemelimit e kësa Liberisha, nuk mund tjetë anta kryesia në Partinë Demokratike Zyrtare, duke qënë se tashmë të dy formacione shikohen si, po themi, dy parti politike të mëveshme. Pra do përjashtoj Gjek Markaj nuk e them dhe grupi tjetër i deputetëve. Por nuk e përjashtoj, përveç si kësaj. Unë e kuptoj që është bërë qesharake gjithë, po jo deri këtu. S'mund t'jesh nën kryetar një force tjetër dhe nën kryetar me një force tjetër. Por në kushtet kur të dyja këto forca ende pretendojnë që janë Partia Demokratike. Po dakord. Nuk janë vetëdijsuar në gjendjen e tyre fillestare që njëra është PD-ja dhe një tjetra nuk është PD-ja. Pra të dyja si ka për të emrave, nuk mund të jesh tek të dyja, e kupton? Mund të quhen çfarë të duan. Që mendoj se do të ketë një vendim politik edhe ndaj, po themi, një sekondë përgjigje gjatë këtyre gjithë zhvillime, sepse vetëm reagimi që ka bërë PD-ja zyrtare do ta theksoj edhe këtë. Erla është janë deklaratat e Enkeleta Liberit. Pra, si nga Lulzim Basha, si po themi deklarata për shtyp ose qëndrime zyrtare të Partisë Demokratike nuk ka pasur, pra janë vetëm qëndrimet e Enkeleta Libeje që i ka cilësuar pazar, një... Për të dështuar reformën në gjendore. I ka sulmuar një farë mënyrë. Të pyet zotin Mazniku, qëfar ndryshoj zotin Mazniku që ju bërit të uleshit me grupin e PD-s,